Mirë që jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë të programit ton, ku ashtu sikur ju treguam vetëm pak më parë, vëmendjen do ta kthejm tek aktualiteti, tek zgjedhjet e 25 prillit, po mbi të gjitha edhe tek zgjedhjet e 13 qershorit që do të mbahen brenda për brenda Partisë Demokratike. Pra do të flasim për politikë, përsëri. Le të themi në një farë forme po. Për politikë, po prap. Për politikë, po prap. Mund të flasim për gjëra të bukura. Kemi mos u morëm neve politikë. Do të ftuarit ndërkohë mund të flasim për verë, mund të flasim për udhëtimet, mund të flasim për pasionet e tyre, për politikë, dakor. Flasim për politikë. Jo, po dua me kthejmë edhe rrugës, po gjithsesi ti prezantojmë të ftuarit. Tani jemi me zotin Lisander Hoxha, ish nënkryetar i FRPD-s. Jemi edhe me zotin Elkier Bushkola, gazetar i SRTV. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në program. Kënaqësit ju kemi në studio për të folur për çështje të cilat na shqetësojnë në të përditshmen tonë. Ne çdo ditë këtu në program lexojmë shtypin e ditës dhe vëmë re që politika zë vendin kryesor në gazetat dhe sidomos edhe situata e pas zgjedhjeve me hapjen e kutive, me a duhet apo jo të dorëhiqet Basha nga pozita e tij si apo votues të shumëfish. Pra një person që ka votuar edhe 50 e ca. Kjo është Shqipëri, është ky është realiteti shqiptar. Do të thonë, edhe zgjedhjet vidhen, edhe partia mbahet peng kur humb. Janë të dyja paralel. Kjo është realiteti me cilin duhet përballemi. Përse vidhen? Sepse akoma nuk ka ardhur një verdikt i sakt nga ana e kujt? E gjyqtarit. Zgjedhjet janë certifikuar, ankimimet do vazhdojnë. Hajdut votash nuk është se u shpikën 2021-shin. Janë që nga 2013, apo ja u numëroj shumë shpejt për kronologji, u bodhën zgjedhjet në Korçë 2015, në thanë që studentëve të freshit ju pagua 20.000 lekshi, doli alibia pse i humbëm. Në 2015 u bodhën zgjedhjet lokale, doli Partia Demokratike, bërë alibin, grupet ashashit, droga, krimi, bodhën zgjedhjet. Morëm gjysmën e qeveris për mes qadrës që thamë betej për zgjedhjet lira, u thamë qytetarve që ne me dirame nuk hymë zgjedhje. U takuan me 17 maj zotrit, morë gjysmën e qeveris Partia Demokratike dhe i humbi prap. Dolëm audiopërgjimet e Dibrës dhe Durrësit, të tmerrshme, ka ndodhur vërtet ato gjëra. Ne nuk lam mandatet e deputetëve, i falem gjitha bashkinë në tavolin, i falem një 34.000 në punën së diramës, se s'kishtë mjaftushëm administratë publike, dhe kjo gjëja na u kthyen bumerang, edhe braktisja e parlamentit. Në 2021-shin nuk morëm asnjë mas për të shkuar në zgjedhje përballë të njeriu që kishte provuar që të vjedh. Shkuam të buzëqeshur, por shkuam me një parti shumë shkatruar, me një parti e cila filloi konfliktin e brendshëm 6 muaj para zgjedhjeve me komisionin Marku Rulli, duke i fyrë demokratët me një proces që nuk fillonte me kauzën për të fituar zgjedhjet, po fillonte me eliminim. Dhe figura të rëndësishme lokale, Partisë Demokratike me impakt në zonat e tyre, janë shkarkuar, janë larguar me pa drejt nga ky komision, dhe akoma sot nuk ka një pse, janë ofenduar. Dhe imaginoni 17.000 propozues dhe një 3.000 të propozuar që bën 20.000 veta, sikur nga 10 shokët janë mërzitur aty, i thon 200.000 vota më pak për PD-n. Këto gabime i kushtuan Partisë Demokratike humbjen e zgjedhjeve. Këto ishin zgjedhjet pa humbshme. Pra 8 vite ka qenë norma në Shqipëri, këto 30 vite demokraci, kur pushteti qarkullonte, ndrohej. Sepse në 8 vite ke bërë aq sa s'mund bësh më. Dhe normale ishte që sot Lulzim Basha duhet ishte kryeministri i Shqipërisë. Por nuk ja arriti, i humbi Basha. I humbi zgjedhjet sepse nuk mobilizoi dot. I humbi Basha është në timon. Ne e ndjekim, secili ka përgjegjësinë vet, por Basha është kryepërgjegjësi. Ne nuk arritëm të mobilizonim aq shumë njerëz sa të bënim ndryshimin. Rama ka vjedhur, ka vjedhur, Drençmas ka vjedhur, s'ta thot dot as kushtë. As Kasi, as KQZ, as PD-ja. Çfarë do lloj prove të gjesh? Nuk kompromenton të gjithë procesin, se nuk janë të tilla këto prova që kanë paraqitur deri tani. A ka patur raste votimi të shumëfisht? Mund të ketë patur në burg. Ata që vjedhin zgjedhjet dhe cënojnë demokracinë tonë në burg, dhe PD-ja mund ta bëjë këtë punë dhe do ta bëjë këtë punë. Që duhet bërë. Elkes, se ke parë gjithë situatën. Para se të shprehem për këtë, desha të bëj një parantezë. Për hir të vërtetës sot kur e fjalë debatin në Shqipëri duhet ishte masakra elektorale dhe krimi që është emergjencë kombëtare. Duhet të ju kujtoj vetëm diçka. Kujtoni ku ishin tërmetet e votave elektorale këto zgjedhje. Vlora, Elbasani, po dhe Shkodra, ku aleatët e Partisë Socialiste morën edhe 2 mandate. Kujtoni çfarë ndodhi në këto qytete. Muajt e fundit janë bërë vrasje mafioze dhe ndërmë makabre në Shqipëri. Kaloi pa u vënë shumë redje një grua djenë Shkodër të cilës i kishin vrarë burrin, ende pa varrosur burrin, doli dhe dha 2 deklarata. Për media duke shfaqsuar 2 prej familjeve me rekorde kriminale në Shkodër të njohura tashmë prej vitesh për asnjë mënyrë.
Ndërkohë ende nuk kemi asnjë deklaratë zyrtare nga policia e shtetit për këtë ngjarje të rëndë, që është ngjarje tragjike, kemi të bëjmë me një vrasje tipike mafioze, me një vrasje që na kujton Palermon e viteve 70, dhe sot rendi është emergjencë kombëtare dhe krimi është emergjencë kombëtare dhe gjitha këto kanë ndikuar dhe në rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit. A duhet rotacion dhe a ka nevojë për rotacion qoftë edhe brenda Partisë Demokratike? Unë them absolutisht që po. Se do ishte hipokrite që nëse ne kërkojmë që për 8 vite të ketë rotacion qeveria, pse mos kërkojmë që të ketë rotacion dhe Partia Demokratike, kryetari i saj dhe leadershipi i saj. Por as koha dur, unë mendoj që jo. Pse them që jo? E para, koha kur këto kanë vendosur datën për zgjedhjet për kryetarin e ri është një datë shumë e afërt. E dyta, të gjitha energjitë duhet të ishin fokusuar për të denoncuar masakrën elektorale të 25 prillit. Falë, është bërë parullë, si duhet të fokusojmë energjitë? Ja, pra, zyrë në shtypit e ke, atë zyrë në shtypit për dëzërë. Ore, gjotani, ti ke quar atë e jurist një djalë tri që nuk po më vjen dërmonda se më rrëtje. Se kam quar në Lulzim Basha, marrë është logo quar. Ti ke qenë pjesë e Partisë Demokratike. Ja, marrë prapë. Je pjesë e Partisë Demokratike, ke qenë në kryetarë. Unë e kuptoj shumë mirë revoltën tënde tani. Ka humbur më revolta e demokratit. Nuk është revolta e gjithë demokratëve, por kjo revolt duhet të ishte në 2017-ën e mbrapa. Ka qenë më 17. Ka qenë në 2017-ën, por nuk e finalizuar. Duhet të bëhet një garë fiktive, ashtu sikur mendoj të jetë edhe kjo garë fiktive, dhe nga garat fiktive nuk del kur një lider jaft, që t'jemi korrekt. Po, gara fundi që ka qenë Partinë Demokratike, gare mirëfill ka qenë ajo për kryetarin e forumit të Partisë Demokratike, forumit rinor, ka qenë realisht një gare e ashpër pavarësisht gjithë përpjekjeve, po kishte garë në funditës. Dhe çfarë ndodh? Sot, pas 2015-s, kanë kaluar vetëm 6 vite dhe kemi 2 deputetë të rinë parlament, të cilët kanë marrë një numër të konsiderueshëm votash. Dhe në dy zona shumë vështira. E para Këlliçi në zonën e kombinatit, në zonën e Ysberishit dhe kombinatit ka qenë historikisht zonë e majtë dhe bastioni i Partisë Socialiste, por dhe Saljani në Korçë, edhe pse ishte i dytin listë, kanë përshtypjen që ka meritën kryesore për atë rezultat. Një garë, pra garë e vogël brenda llojit, solli për çarje pa fund. Solli për plasje pa fund. Por në fund ditës pas 6 vitesh ti ke 2 deputetë të rinj me një numër maksimal votash. Ndërkoj që ne në lista kemi pas njerëz anonim që kanë marrë nga 600 vota, sigur është rasti aty të Grekut, Dules. Se normalisht ka diçka. Partia Demokratike është partia e dytë në Shqipëri dhe këtë duhet ta pranojmë. Aktualisht është partia e dytë si forcë politike. Dhe Partia Demokratike nuk i falet një gabim në lista. Një gabim. Nëse bëhet një gabim lista, është e sigurt që do ketë pasoja. U bën disa gabime dhe zgjedhjet treguan që realisht u bën disa gabime. Qoftë me vendosjen e kandidatëve, qoftë. Para është koha tani për të kërkuar largimin e Bashës. Para Basha, nëse do largohet, nuk duhet largohet vetëm. E dy duhet të ketë dhe një analizë të thellë për këtë humbje. Po s'po na lënë tash prerë. Dijenin time aty ka pas aty kandidatët jo për gjithë ekipin drejtues. Aty kandidatët kanë patur një objektiv për vota të gjithë drejtuesit e qarqeve. Dhe ndjenin time të paktën 70% e këtyre drejtuesve qarqeve nuk i kanë realizuar këtë objektiv për vota. Do me thënë janë nga minus 3.000 vota deri në minus 10.000 vota mangut nga objektivi i tyre. Por kjo kërkon një analizë të dhe analiza nuk kanë bërë fushatën e duhur ose nuk kanë qenë në vendin e duhur kandidatët e duhur. Por kjo kërkon një analizë i sekondë. Kjo kërkon një analizë pak më thellë. Po kërkosh largimin e Bashës pa u certifikuar gjithë rezultati, pa u konstatuar gjitha shkeljet. Po më shkojnë 4 vite ankimin, do të çojnë Strasburg grida tha. Po nuk do, po do të çojnë edhe Strasburg. Do të presin Strasburgun tani. Edhe si çështje më tani do të dëgjosh pak sepse si mi votës është problemi më ka shqetësim të madh shqyrë. Mi shtanë syrit e kanë shqetësim, po unë duhet të shprehem. Unë jam e kjerë për sikur kam pënu të reporti, sikur punë e ke syrit, unë jam e kjerë për shkole. Nuk jam asë syrit, asë reporti. Jam e kjerë për shkole, jam gazetar dhe këntë të tipë si gazetar. Nuk jam pjesë strukturave Partisë Demokratike, edhe jam shumë të nëmër të demokratë. Se sa ti në këtë drejtim. Ok, unë që jam i ngrota. A kam të drejtë? Jo, jo, nuk je i ngrota. Pare mirë më thosh që ti nga betatë që s'ke hyrë lista, edhe po përkon revanshin, unë nuk e mendoj që është shumë. Jo, unë personalisht nuk e mendoj që është. Ata themon tani me dorën tim. Po shumë prej atyre njerëzve që janë pas saj pune, ti je i sigurt që është Lisander. Kur të marrësh thuaj. Do të rregoj vetëm një rast. Bujar Nishani, do ta mbaroj deri në fund. Nishani shkreu i Këshillit Kombëtar. Mjafto të futesh në profilin Facebook Bujar Nishanit për të parë sjelljen e tij gjatë fushatës elektorale. Aty ka vetëm riposta aktiviteteve të Partisë Demokratike. Ora, unë si por jo me Facebook edhe me takime në fund ditës Facebooku mjet fushatë opozit virtuale. Jo, nuk është kështu. Po pse do rri Nishani të bëj selfie në fushatë aty? Kjo nuk ka qenë opozit virtuale, po më lër ta mbaroj atë që kam. Me gazbardhën e ngatron? Un ka kohë që nuk shikoj një politikan që të bëj një shkrim kritik që
të sjell indinjat tek qytetarët, një politikan nuk shon, një politikan që bëj. Po si votojnë, ke syrin, mor, duhet fosni mik me menxher një artikull. Jo, nuk është e vërtetë, mor, po jo, mos syri ka qenë derë e hapur. Të gjitha mediat. Të gjitha mediat. Sot mediat janë derë e hapur për gjithë. Kur ta mbarosh më thuaj. Fakti që tani të kritikët e Bashës gjen hapësirë në çdo lloj media, një hapësirë që nuk e kanë pas më përpara, kjo është një çështje tjetër. Dhe ti e di mirë se për çfarë po. Kur mbarosh më thuaj. Dakor? Bujar Nishani nuk kishte një shkrim kritik për zgjedhjet, nuk kishte një shkrim kritik që të entuziazmonte masat e Partisë Demokratike. Unë pa shkrimin në fjalimin që mbajti në Këshillin Kombëtar. Ishte një fjalim brillant. Skanonte gjitha problematikat, skanonte gjitha gabimet, skanonte çfarë duhet rregulluar. Si ka mundësi ky njeri nuk e gjeti kohën gjatë fushatës që të bënte një shkrim tillë? Që të ftonte demokratët ku ishin e ku ishin, me ish kryetar bashkie, me ish deputet, po nuk e ka ky, ma e keni fajin gjithë Olisandë. Nëse po ti lutem ta ftojmë pak panelin. Tash ja ta marrë edhe unë mendimin apo ta vazhdosh tani. Patjetër ta ftojmë pak edhe mikun tjetër, Belindin. Belind Këlliçi, deputet i zgjedhur i Partisë Demokratike ka ardhur sot, nuk e di se sa do jetë balancuar situata tani. Belind, mirë se erdhe. Si mendoni do bëjmë luftë me Belindin? Tani u balancuar. Tani u balancuar. Të gjitha ato që thot zoti Bushkolaj, pasaj në kohë përsyrim kë ishte të syrim. Falë tani unë. Do doja që të respektonim gjithë cili kohën e tjetërit dhe mendimin. Të gjitha këto që të zëtëri janë qëndrime publike të Partisë Demokratike, cilat është munduar që ta kaloj dhe ta kanalizoj të gjithë interesin publik në një gjë që intereson vetëm asaj. Retorika e përditshme politike dhe të harrohet humbja, të harrohet që demokratët kanë 12 vite në opozit, dhe bën deklaratat se natyre që të gjitha energjit tona duen fokusuar tek masakra zgjedhore, e cila nuk është se s'ka ndodhur masakrë, ka ndodhur 2021-in, 2017-ën, 2015-ën, 2013-ën, por në këtë moment që ka ndodhur kjo gjëja që është 12 vite në opozit, të stithuash demokratve, të rrethuar si pinguin rreth bashës, të ngrojmë kurriz për kurriz njëri tjetëri në këtë betejën e pike kundër të keqes, kjo është budallëk, se nuk të pret elektorati. PD-ja i ka asetet për të denoncuar çdo rast korruptiv të manipulimit, tjetërsimit, vullnetit shqiptarve, dhe kjo është mëse normale. Nga ana tjetër, ti shmangesh debatit politik, ti shmangesh përgjegjësis, ti shmangesh analizës, humsit, se na lanë në opozitore. Lere këto fjalët e bukura, 12 vite në opozit, shqiptarët janë të shtypur, të vjedhur, të varfër, dhe nuk mban njëri përgjegjësi për atyre, nuk mban njëri përgjegjësi për studentëve, që u vë notat këqija pedagog, pse keni marrë pjesë në protestat e opozitës. Nuk mban njëri përgjegjësi për atyre që janë larguar nga puna me padrejtësi, për bindje politike, atyre që në fushat shfaqen simpati për PD-n. Nuk mban njëri përgjegjësi për ata që po u prishën shtëpia dhe i kanosin për ditë. Ti i PD-s, ty nuk ta legalizojmë, ti i PS-s ose jep në ilek, ty ta legalizojmë. E kupton çfarë drama është kjo për popullin që ka prit ndryshim, për ata që kanë besuar dhe thuash sot që unë duhet të fokusohem ke denoncimi, ke masakra, që të mbajmë ta zotrit humsa në karriget e tyre, me një garë qesharake, 17 ditë. Hajdeni ju të dy me mua, në 60 rrethet e Shqipërisë, nëse për 17 ditë arrinit ja u bëni me dorë demokratëve. Pastaj unë nuk e di, tërhiqem nga këto që thëmë dhe ju kërkojnë ndjes. Së dyti, ka një situatë të papëlqyeshme. Në listat e atyre që mund të votojnë për kryetarin e partisë, janë, e di si kategorizojnë demokratët, aktiv dhe pasiv. E njëfti këtë term? Nuk është ky rast. Ja, do ta them mendimin unë deri në fund. E dini këtë apo nuk e dini? Po nuk është e vërtetë. Demokratët të cilët kanë qenë prezent në më fal ta mbaroj dhe mund ta them. Demokratët që kanë qenë prezent në mbledhjet e fundit të komisionit Marku Rulli që propozonin emrat e kandidatëve për deputet, i quajnë aktiv këtë partisë dhe pasiv është një njerëz i cili nuk i pëlqej kryetarit Degës, thotë ky s'm ka ardhur takime dhe i hiqet e drejta për të votuar. Një antar partie kur regjistrohet, se partitë janë organe të regjistruara gjykat, mund të largohet si antar vetëm kur e njofton me shkrim partinë dhe i thotë ju lutem nuk dua të jem më pjesë e kësaj e këtij formacioni politik. Tani, cili është ai kandidat që në kaq pak kohë, në 17 ditë, edhe i papromovuar, katër veta kanë dhënë deklarata për shtyp 4 vitet e fundit. Duhet ishe super i besuar që mos prodhoshe leadership i ri. Pra kupto çfarë meraku ka pas Partia Demokratike, në vend që të promovonte njerëz, mos çonte njerëz anonim kandidat për deputet, në vend që të prodhonte besim shoqëri, shkon dhe merret me cicmicet vogla dhe tani thot fokusojmë të gjitha energjitë thot tek masakra zgjedhore. Çfarë faj po populli ku ti fokusoj energjitë? Ata e vuajnë regjimin Rama Doshi Tahiri. Nuk e vuajnë këta. Këta e bëjnë për karrige. Kjo është garë falso, e manipuluar, e turpshme, e cila nuk e ka sot kohën. Ta hapnin debatin politik, ti pyesnin demokratët se çfarë ndihin
çfarë ndjen në këtë moment që Shqipëria ndodhet e pushtuar tashmë 12 vite nga sekti rilindjes dhe pastaj të bëni një garë normale, të hapet ndaj të rinjve, të jepet mundësi edhe të rinjve. E dini ju sa të rinjve të reja kanë mundësi të kandidojnë sot? E kemi një të rinjve. Po edhe unë i rijam. E dini ju sa të rinjve të reja kanë mundësi sot që ta qojnë Partinë Demokratike për para? Pa fund. I një njëri këta njërës? Jo, sepse është stabilokracia. Ata mbajnë këtë, ky mban ata dhe jemi mirë, thotë. Fokusohemi ke masakra. Atëherë ta dëgjojmë dhe mendimin e Belindit. Belind, mirëmëngjes edhe një herë. Mirë se gardhur në program. Diskutimi sigurisht që është sigurisht e gjeta në debatet sipër edhe kolegët edhe miqtë e mi edhe shokët e mi në fakt. Ajo çka unë do të thoja pjesërisht Lisandri nuk është i saktë në ato që thotë. Të paktën në këtë radhë, në këtë proces zgjedhor ku unë jam pjesë e këtij komisioni. E para, për sa kohë unë do jem pjesë e një komisioni zgjedhor, nuk do të ketë demokrat që ndahen në aktiv dhe pasiv. Kjo nuk ndodh. Demokrat është zëvendësuar i Partisë Demokratike, i cili regjistron i regjistruar në regjistrin themeltar të votuesve deri 6 muaj para ditës së zgjedhjeve të një procesi votimi, që nuk është përjashtuar nga partia dhe ky quhet antar me drejt vote. Nuk ka kategorizime të tilla pasiv dhe aktiv. Kjo nuk ndodh. Por do dali video, do vinë të kapin njerëzit. Lisander. Del kjo intervistë, del në YouTube, do vinë do të kapin demokratët, do të thonë, o zotri, ke thënë këtë gjë, hajde fut emrin listë votimi. E kupton? Ti e di që unë nuk... Nuk e ke timur në dorë, nuk ishë dakord. Nuk ishë mangem deklaratave dhe nuk ishë mangem përgjësive, dhe nuk jam nga ata që tjetër them dhe tjetër bëjë. Por nuk le zoti gjanë, se ka malin tënde, e kupton? Aty do bëhet kjo gjë, jo. Unë jam komision, ai sa kam unë dorë. Çfarë u diskutu dje ke dreka me bashën, se më thanë që kishit një. Unë kam qenë gjykat në gjyq. As ke çan ke dreka. Kam qenë në një gjyq i dënuar me 50 milionë dhe aktiv. Sa janë gjysor të mërshme. Ka qenë një fal, nuk ju dëgjova. Ku bazohesh për tua pasive dhe aktiv? E kanë bër, shiko. Sot ka disa probleme që nuk po i përmendin. E para, nuk ka një komision të plotësuar apelimi. Nëse vendimi i zotrinve, i mikut tim Belindit dhe gjithë tjerëve, do të ishte në kundërshtim me statutin e partisë, statuti jonë ka përcaktuar organet tjera. Organi apelimit drejtohet nga Zoti Ristani, nuk është plotësuar. Nuk ka një rregullore të brendshme për zgjedhjet. Pra cakton grupi juristëve që janë të famshëm tashmë, ata që bëjnë aneks kontratat. Lisander, nuk je i sakt, Lisander. Jo, i sakt. Ka një rregullore të brendshme. Nuk ka një rregullore. Ku është e miratuar nga komisioni zgjedhor ja, pra, i brendshëm. Ja, keni bërë ju, bëni sa bëni gar, po, bëni gar rregullore. Komisioni e bën rregulloren e brendshme me Lisander. Nuk ka një rregullore që parashikon statuti, e cila duhet të jetë e përgjithshme për çdo palë zgjedhje. Sepse jo në çdo palë zgjedhje njeriu mund të merr një komision zgjedhor, mbush atë, do i thotë tani për këto palë zgjedhje bëj këtë rregulloren kështu ti. Për palën tjetër zgjedhjeve bëj ashtu. Belind. Zgjedhjet janë uniform. Ne stakim në replika, ta mbaroj unë. Tani Lisandri më vjen keq për këtë pjesë. Dgjoj, procesi ka të metat e veta, sa të duash që mund të hym, të diskutojmë me tjerë tjerë. Edhe ka ato formalitetet e tij si një proces që është një proces rutinor brenda rregullave statutit, brenda datës 22 korrik. Tani Lisandër, ti dhe unë kemi qenë pjesë e një gare 20 ditore në të gjithë Shqipërinë për kryetar forumi rinor me një antar një votë. E diskutuam. 20 ditë ku koha më përpara na ka shërbyer për të lobuar vetë, por gara zyrtare ka qenë 20 ditë kur unë dhe Lisandri bashk kemi garuar për kryetar forumi, s'kemi patur asnjë incident me njëri tjetrin, çdo gjë ka qenë korrekte. Lisandër, deri më tani asnjë nga kandidatët pretendent, qoftë zoti Basha, qoftë zoti Kadilli, nuk janë të panjohur për demokratët. Nuk ka nevojë zoti Kadilli të bëjë një tur nëpër Shqipëri, që është miku im dhe ti e di mjaft mirë, për t'ia bërë me dorë demokratëve. Sepse të gjithë nuk ka demokrat besoj që nuk e një antarën e kryesisë. Po pse për antarën e kryesisë do votojnë apo platformën e tij? Për tani, për 8 vite dhe nuk ka njerëj që në këto 3 javë nuk është bërë i njohur me platformën e zotit Kadilli. Në këto 3 javë, le të themi, se ai ka 3 javë që e ka nisur, ai ka 3 javë që e ka nisur fushatën në dienin time. Ka dalë 2 ditë pas ditës së zgjedhjeve. Në një moment që unë personalisht, Lisandër, kam qenë në KZ duke numëruar votat, votën edhe tënden, edhe timen, edhe gjithë demokratëve, duke mbrojtur çdo votë, dhe ka qenë tej mase e gabuar. Në gjykimin tim, dalja sidomos në atë moment njërë, që ka qenë, unë mendoj ka qenë e gabuar. Tani, a ka të meta, a duhet bërë më mirë, hajde ta diskutojmë pa diskutim, ti më je mirë, dhe e di që unë hyke ata persona racional, që më intereson bitë gjitha vërtetësia në çdo gjë që unë bëjë. Po tani, të gjuash me gurë çdo gjë, jo, të thuash mua që unë kam qenë dje në një drek, që asja kam i denë. Jo, ka dalë media, ka qenë një drek me komisionin. Kam qenë në gjyq, nuk është e vërtetja, po ta them unë. Kur unë kam qenë në gjyq, në atë moment, në seancë, për i gjo 50 milion lekë që kam marrë gjatë fushatës, kjo pasaj nuk është normale. Fare, e thënë nga ty sidomos.
Tashi, jo çdo gjë që fluturon hahet, dhe jo çdo gjë që shkruhet media është e vërtetë. Ne të dy e dim, të trem fal, edhe Ilkeri. Kështu që duhet jemi të pak vetëmbajtur. Unë e kuptoj të gjithë agjitimin e demokratëve, shqetësimin, unë jam vetë shqetësuar, jam vetë. Kush ka përgjegjësi për këtë zgjedhje? Duhet mbajtur përgjegjësia nga Lulzim Basha, ke Belindi, se kam qenë drejtues politik, kam qenë i privilegjuar, kam qenë një nga 19 drejtuesit politik në këtë fushat. Ke Lisandri, ke çdo demokrat që ka patur një pozicion plas në fushat. Diki, po. Një rol caktuar. Po kjo duhet bëhet një proces i vërtet. Unë kam ngritur zërin fort edhe në mbledhjet që kemi zhvilluar për të nisur procesi analizës, për të bërë një analizë të vërtetë sepse më së shumti i shërben demokratëve. Edhe ku përfunduam ke gara për kryetar. Dhe procesi ka startuar sepse do të bëhen dhe forumet e prezantimit të platformave, edhe të kandidatëve, edhe diskutimeve, ku sigurisht edhe do të flitet në një formë analize për çfarë kanë bërë këta kandidatë që do të garojnë dhe më pas për të ushtrirë ky proces analize në të gjithë degët, në të gjithë territorin e degëve të Partisë Demokratike, në të gjithë vendin pra. Kështu që duhet jemi shumë të matur në tre javë që ka tani, që ne kemi përfunduar procesin zgjedhor. Kemi dalë në konkluzione, kemi gjetur kush është fajtori, është kërkuar dorëheqja, ta heqim leadershipin, të vëmë një leadership tjetër, janë dhënë konkluzione dhe është mbyllur e gjithë çështja. Ndërkohë, sot që ne flasim, ende jemi në afatet e ankimimit në KQZ, pritet të jepet përgjigje, nuk ka asnjë përgjigje nga SPAKU, nuk ka asnjë përgjigje nga prokuroritë vendore që kanë 130 çështje, SPAKU ka 40 çështje dhe ende nuk janë të qartë demokratët në radhë parë, ata qytetarë që kanë votuar Partinë Demokratike, Alternativën për Ndryshim. Ore, çfarë ka? Ore, këto pretendimet që thot Partia Demokratike që është masakër zgjedhore, qëndrojnë apo jo? Ka ndonjë përgjigje apo jo nga organet ligjzbatuese? Pra duhen marrë gjërat me radhë nëse duam të jemi të vërtet në atë që themi dhe kërkojmë. Po, pra, nëse duam pastaj zonja Duma tha do i çojmë edhe në Strasburg, këtë edhe ndoshta duhet presim shumë. Ja, ta dëgjojmë pak. Se çe ka gjuhë ti shtrigash kjo gjë Belind? Nëse kërkosh përgjegjësi, ore na keni lënë 12 vite në opozitë. Nuk mos më thuaj mua keni lënë, jo mua. Më fal. 12 vite në opozitë. Se unë ti e di shumë mirë që unë hyra si antar i thjesht. Kemi mbetur 12 vite në opozitë, se ke qenë vetëm ti nuk flet dot jashtë PD-s. Jo, nuk po flas jashtë PD-s. Jam antar i thjesht, jam PD. Po sot jam me statusin antar i thjesht. Tani zoti Bushkola do i kthej një përgjigje të shkurtër. Më tha, e ke bërë gjithë të thasë ty nuk ka zgjedhur partia deputet. Në këtë media. Ja, pak më korrekt matë që thash. Thash në këtë media. Nuk e mendoj kështu. Në tetor, në këtë media, në tetor kam thënë, zdua të jem as deputet, as drejtor. Google-oj ose të del, por dua që Partia Demokratike të shmanget sherrit dhe konfliktit që nisi me papërgjegjshmërinë në një komisioni që nuk prodhoi produkt, ishte i paqartë për antarët e Këshillit Kombëtar, i paqartë për kryesinë. Dhe në këtë moment unë isha i qartë në tetor që ne po shkonim drejt një disfate, sepse po të shkosh të ndar, po të shkosh për çar, po të çosh partinë të mërzitur. Kundështari politik do përfitoj. E dinim ne kush ishte Dirama. Nuk kishim aludime që ai nuk do bënte këtë masakrën zgjedhore. Çfarë masash morëm ndryshe? A është kjo përgjegjësi e Partisë Demokratike apo nuk është? Po sigurisht që është. Në këtë moment, gjithë gjërat që Belindi shtron, qëndrojnë, por puna është se nuk pret elektorati. Ora nuk ka kohë njerëzit të pres 12 vjet ty me ankimime, me gjëra, sepse e një humbës përsëritës. Dhe në të gjitha rastet, nuk e bërë gjë tjetër veç se inventarin e hajdutit. Si ai dyqanxhiu që i shkon falja të Basha do të ishte zonë dorë që do të ishit. Do ishte një mea culpa e moralshme, le të kandidoj zoti Basha, nuk e pengon statuti. Fare, nuk ka dhënë dorë që nga ana morale. Është e moralshme, ora a është timonieri anijes Partisë Demokratike këtu apo jo? A e përplasi anijen dhe po e fundos? Çfarë thot tani? Jemi krenar dhe të presim të shohim kush është ai që na goditi dhe ndërkohë të bien poshtë, jo zotri. Jep dorëheqjen. Bëj këtë mea culpa normale. Hap një proces debati politik si i ka munguar Partisë Demokratike kjo. Jepi mundësi të rinjve, të rejave, ekselent nga radhët tona, Belind, njerëz që kanë marruar me medalje ari, njerëz shkëlqyr, jepi mundësin të afrohen, shtrojnë platforma, dhe në qofë se kjo parti i hapet shoqëris, nuk duket si një guacke mbyllur, ku vendimet mere në formë të dhunshme, me qëndrime butaforike, prej kooperativash bujësore, rof kryetari me ty dërin dhe kjo kryetar, nuk përfajson me votusin. Votuesi është i trishtuar, votuesi kërkon llogari dhënje dhe kjo shoqëri kërkon një marrëdhënie të re besimi me opozitën. Nëse i krahasojmë opozitën dhe pushtetin dhe të dyja ngjajnë si guacka të mbyllura, produkti është nuk ngjall as besim dhe as vota sa të bësh rotacionin politik. Me dashur publicitetit do të rikthehemi për t'i dhënë fjalën Elkerit. Publicitet.
po debatonim në lidhje me atë se çfarë ka sjell e gjithë kjo situatë, por unë dua të të pyes Elker, sa e ndihmon dhe favorizon apo dëmton Partinë Demokratike gjithë ky debat për leadershipin? Kam përshtypjen që debati nuk e dëmton Partinë Demokratike, por një garë për fasadë e dëmton shumë Partinë Demokratike. Unë një më kotet se ka garën për kryetarin e FRPD-s që u zhvillua para disa vitesh, që solli në parlament dy deputet me nga 10.000 vota secili, edhe me një perspektivë të rem politik. Mm-hmm. Debati nuk e dëmton kur një parti politike, por ky debat dhe kjo përpjekje për një garë aktualisht, kam përshtypjen që nuk është një përpjekje serioze, se më e pak të duhet kishte edhe të pak të një grup prej 5-6 deputetësh të rinj, se ka dhe njerëz me integritet që thonë, re, unë e mora mandatin e deputetit, po unë nuk jam i kënaq në mënyrën se si e bëri Basha fushatën dhe këto. Kam përshtypjen që debati do duhet të vazhdojë gjatë për të forcuar. Lisandri po e ce gabimisht pjesën time kur thash për pasqyrimin e masakrës zgjedhore. Pasqyrimi i masakrës zgjedhore në rradh parë është detyrim për shqiptarët, se është tjetërsuar vota. Dhe tjetërsimi i votës në një shoqëri dhe në një vend vogël si Shqipëria është ngjarje shumë herë më rëndësishme se sa kush do jetë kryetari i ri apo kush do largohet nga drejtimi i Partisë Demokratike. Ne po flirtojmë me autokracinë dhe rrezikojmë që të përfundojmë në një narkoshtet si Shtetet e Amerikës Latine. Ece ka dhënë në nisjet herës që kriminaliteti sot është emergjencë kombëtare. Dhe prandaj kriminaliteti është absolutisht që ka ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit. Kemi patur dy raste. Kemi deputet dhe zgjedhur në parlament me votat e korrupsionit, kemi personat përfshirë me inceneratore që kanë marrë një numër sasi të konsiderueshëm votash, kemi edhe deputet të zgjedhur me paratë e krimit që kanë marrë numër rekord votash, kanë thyer edhe hersin. Ndërkohë pasaj kemi edhe një miksim çuditshëm, një rast me 25.000 vota në Elbasan, siç është Taulan Balla, ku kemi të bëjmë një miksim mes një personazhi të diskutuar për lidhje me botën e krimit, sigurisht rasti me një biznesmen që po ndërton unazën e re, që ka qenë pjesë e bandës Aldo Bares, ndërkohë dhe lidhje me korrupsionin shtetëror që ka marrë një numër rekord votash. Pra sot jemi përballë një gjendje shumë të rëndë. Gara për Partinë Demokratike unë mendoj që duhet të ishte në një periudhë të më vonshme pas hapjes së partisë, pas një debati konstruktiv dhe mbi gjitha me prurjen e figurave të reja. Mua bëri përshtypje kësaj herë prisa që në listat e Partisë Demokratike për tirë zvërtetës kishte edhe element nga diaspora. Pandemia, ju në studion tuaj, por edhe ne si media, kemi nxjerr pafundësisht personazhe shumë suksesshëm jashtë Shqipërisë, mjek, jurist, ekonomist, të cilët kanë shkëlqyer në profesionet e tyre jashtë vendit dhe realisht prisja që të paktën në Tiranë ose qoftë edhe qarqe si Durrës, qarqe kryesore, të kishim 2-3 element që të ishin kandidat në pozicione fituese dhe të shikoj mundësia që dhe pse jo një prej tyre më vonë mund të ishte një kandidat për kryetar të Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka realisht nevojë për një gard të fortë për kandidat për kryetar. Ka nevojë për një shpalosje platformash dhe kjo kërkon pa. Se mendon që kjo nuk do të ndodhë në 13 qershor? Absolutisht që kam përshtypjen që nuk do të pasojë shumë herët. Tani Lulzim Basha është 8 vjet lider i opozitës. Lulzim Basha ka ardhur në rritje gjatë performancës tij si lider i opozitës. Humbjet nuk janë vetëm pasojë e Lulzim Bashës, janë pasojë edhe grupi që ai ka patur, por në fund ditës humbjet janë Partisë Demokratike. Sot jemi përballë një situatë që kjo humbje është e gjithë shqiptarëve. Rotacioni është i mirë edhe për Partinë Demokratike, por rotacioni është i mirë edhe për vendin se sjell zhvillim. Tani nëse ne do kemi 12 vite në qeveri dhe mbi gjithë në qeveri, ai që përfolur për skandale, kjo do thotë që Shqipëria sot është një çështje delikate sa i përket raportit me demokracinë dhe ky është një vend që nuk e ka të largët ditën kur u shkëput nga diktatura, janë vetëm 30 vite dhe realisht nuk janë shumë. Ndërkohë që po rrëshkasim sërish në të njëjtën gjë. Lulzim Basha absolutisht që ka fajet e tij kryesore për humbjet. Unë a thash gabimet në lista, gabimet në koordinim janë shumë faktor, por edhe analiza kërkon kohë. Kanë qenë 19 drejtues politik të cilët kanë marrë përsi për fushatën dhe gjithë duhet të japin llogari, duke nisur nga Belindi deri tek Flamur Hoxha i cili ka qenë kuks. Fushata normalisht pati dhe rrisi siç ishte vota për kandidatët. Duhet ta pranojmë që qeveria përdori çdo mekanizëm në mënyrë kirurgjikale për të tjetërsuar votën dhe për të marrë një fitore në tavolinë. Opozita normalisht ka fajet e veta dhe unë kësaj nuk i heq as i pik, por kërkon një analist mirëfill. Dhe duhet një ndryshim i madh Partinë Demokratike, se nuk është çështja hoqëm Bashën dhe po vëmë Lisandrin ose po vëmë Belindin. Duhet një hapje shumë e madhe për këtë forcë politike dhe duhet një ribashkim i të gjithë elementëve djathtë. Partia Demokratike forcën e ka tek individi, dhe Partia Demokratike nëse nuk ka individ të spikatur në krye dhe në lista, Partia Demokratike i humbet zgjedhjet. Partia Socialiste ndodhe kundërta. Partia Socialiste nuk e ka problem nëse i dyti në listë është Orlando Rakipi ose është Mimi Kodheli. Nuk i intereson, ai voton partinë. Prandaj ndodh që edhe në Partinë Demokratike dikush që mbetet jashtë listave shkon e hap parti. Po çfarë ndodhi me këto katër parti që u hapën para zgjedhjeve, si nga Topalli, Patozi që e hapi pak më herët, Hajdari që u angazhua, humbën 2 deri në 3 mandate deputetësh.
se për 1000 vota që morin Shkodër Topalli mund të merrin një mandat i 6 për Partinë Demokratike. Për 2000 vota që morin Lushnjë Pozomu Rrizi mund të shkonte mandati i LSI-s. Është strategji e gabuar atëherë. Absolutisht që strategji e gabuar dhe prandaj them që Partia Demokratike ka nevojë për një debat mall, por për garë aktualisht është shumë herët. Në një vend si Shqipëria, kryetari është i plot fuqishëm dhe Donald Trumpin ta sillësh tani përballë Bashës me këtë organizim që ka Partia Demokratike, me këtë strukturë që ka Partia Demokratike, me këto njerëz që kanë vendosur kryedegëve, ti jeni i sigurt që fiton Lulzim Basha. Prandaj debati duhet vijë gjatë, ndërkohë gara për kryetar duhet të jetë garë serioze dhe duhet të jetë me platforma dhe me elementë spikatur, që ai që do fitoj të jetë i aftë që të bashkojë rreth vetes të gjithë demokratët dhe gjithë spektrin e djathtë shqiptar. Do jetë një garë fiktive kjo e 13 qershorit? Në gjykimin tim, jo, dhe do të mbetet për të folur edhe vetë kandidatët, për të thënë të gjitha të vërtetat e tyre, kandidatët rivalin dhe Lulzim Basha, se kam fjallën, në lidhje me procesin. Tani, unë jam pro këti debati që është etik për përdojnë. Nëse ne dhe këtë radhë, fshemi pas gishtit, nuk themi të vërtetat, shmangemi me teknikalitete dhe nuk i flasim demokratit me zemër. Dhe mbi gjitha unë e tash vetë, duke nisur nga unë, të nisim të mbajmë përgjegjësi për detyrat që kemi patur, objektivat që kemi marrë përsipër, rezultatin që kemi marrë në çdo zonë, edhe unë ku kam gabuar, ku kam performuar mirë, etj. Dhe nëse nuk e bëjmë këtë analizë, kjo do të jetë vdekje prurëse për Partinë Demokratike. Nëse ne këtë radhë gënjejmë veten, ky është një problem shumë i madh. Çfarë do thotë vdekje prurëse? Vdekje prurëse do të jetë për Partinë Demokratike nëse ne nuk nxjerrim konkluzione dhe nuk maksimalizojmë eficiencën e strukturave tona. Po, e keni një person, një organizim në gjendje të kundërshtojë, në thonjë ose të marr leadershipin e Partisë Demokratike, i cili ka shumë brenda, shiko. Partia Demokratike ka shumë individualitete brenda. Të kenë edhe kapacitet më vonë ta menaxhojnë dhe gjestojnë. Nuk është kjo çështja. Çështja është në radhë të parë nuk flitet tu sepse e gjitha pasaj e gjithë analiza përfundon ke emri i kryetarit. Ktu ka të bëj një ekip i tërë i cili është pjesë e kësaj gare dhe duhet analizohet i gjithë ekipi, po e them edhe një herë, aty janë gjithë, jemi gjithë aksionerë të këtij rezultati. Kush më shumë e kush më pak, sigurisht kryetari i partisë është aksioneri më i madh, por të gjithë duhet ta shohin veten si ekip. Problemi është a ndjehen një pjesë e ekipit apo nuk ndjehen. Mi këto zgjedhje ishte partia demokratike në këto zgjedhje ishte Partia Demokratike kundra Partisë Socialiste apo Partia Demokratike kundra Edi Ramës. Ishte pse? Partia Demokratike kundër Partisë Shtet. Ti nuk di, unë nuk kam pat Belinda Ballukun, kandidatë e rivale në kombinat. Kam patur Ministrinë e Transportit, Energjisë dhe Infrastrukturës. Kam patur gjithë drejtoritë dhe drejtorët e ANTës dhe drejtorët e Aviacionit Civil. Kam patur të gjithë administratën nënvarësi të zonjës Balluku përballë, ku unë për çdo zonë, për çdo lagje, bëja fushat me strukturat e Partisë Demokratike, me vullnetar dhe me të rinjët reja të forumit rinor, ndërkohë përballë kisha një makineri të tërë shteti që fillonte me drejtorët e ministrisë, vazhdonte me drejtorët e linjës, vazhdonte me punonjës të hipotekave, punonjës të legalizimeve, dhe që janë dhënë, aq legalizime sa janë dhënë në muajin e fundit në zonën e kombinatit, nuk janë dhënë 8 vite në Tiranë. Edhe hajde pasaj të flasim për një gardë barabartë. Këto nuk e them vetëm unë, nga eksperienca dhe kësaj dalë zotë unë, jo ambasada të flasin kunder, kush do të flasë kunder, zotit vërtetës aty jam unë. E di unë se qarka, dhe demokratët, se qëfar kemi hasur për balë, për balë dhe qëfar kemi padur. Tani, nëse nuk themi këto të vërteta, shoqëruar dhe me gabimet tona, pa tjetër, qëfar mund bënim ne më mirë, nuk po themi të vërtetën. Mos harrojmë, ka qenë vetë misioni SBA-ve në Vjenë, në selin qendrore të SBA-s, që ka folur për këto fenomene, për shitblerjen e votës në mënyrë masive, për garën e pabarabartë ku Partia Demokratike është përballur opozita, është përballur me një makineri të tërë shtetërore të vënë në funksion të blerjes votës dhe të fitores për Partinë Socialiste. Kjo është një dramë e madhe, unë nuk po them ta ndalojmë këtë radhë që të vi PD-ja dhe këtë ta bëjmë ne. Ky model duhet marr fund. Duhet marrë fund se ky vend po shkon për dreq. Nëse ne e trajtojmë fenomenin shitblerjes votës si diçka normale, që hajde kaloj këtë radhë, ky vend ka marrë fund. Jo, patjetër është një gjë që absolutisht nuk duhet ta pranoj. Megjithatë Belindi thotë, nuk është fokusi tek lideri i Partisë Demokratike, sesa e gjithë Partia Demokratike. Po të gjithë e dimë se karizma e një lideri çon nga mbrapa edhe shumë votuesve edhe shumë njerëz. Cilët mund të ishin kandidatë potencial për të qenë lider të Partisë Demokratike, nëse jo Basha? Sa po të them dy gjërat të tjera të vogla cilat dolën rrugës. Patjetër. Spari, ja u thash që në fillim,
nuk mbajmë mend asnjë palë zgjedhje ku nuk kishte ndikim administratën publike, lidhje të shtetit me grupet kriminale, të cilat tentojnë të arrisin numrin e votave për partinë shtet. Po ju marr rastin tim personal. Në 2005-ën kam qenë teknisia numër 2 në Tiranë, kam punuar për kandidatin e PD-s Ylli Pango, përballë ish ministrit të financave, njeriu më me lek i kohës, ishte Anastas Angjeli. Kishte grupe kriminale nga ato të 97-s, jo nga këto grupiçkat e Ashashit që kanë dalë tani. Ishin njerëz me rekorde të mërshme kriminale. Nga kokainës, mos nga tro gjërat, mos. Që ishin, në klanet e qeverisë kohës, kishte para pa fund. Kishte furgona me miell, siç kanë kapur këta sot në 2021-shin. Ishin të gjithë këto fenomene. Domethënë, unë në gjithë këto palë zgjedhje që kam marr pjesë, që nga 15 vjeç deri sot që jam 35, është një fenomen i njohur. Në 2005-ën e dini pse fituam? Mobilizuam më shumë njerëz nga që mund blej qeveria, se qeveria nuk blen do të gjithë këndë. Ora, ju të dy, e shisni votën? Ja, po e bëjmë direkt të këtë gjë. Vajt nga të shmimi. Ju të dy, vërtetën, e shet votën? E shet votën? Atëherë, mendoni ju që çdo shqiptar e ka shitur votën, apo kanë humbur këta se s'kanë mobilizu dhët aqë besim shoqëri? Ju, jo këta. Këta kanë qenë në kryet timonit, ne kemi ndjekur këta. Unë kam hyrë në fushatë si antar. E di qa është më cinikja këtu, kur ju thua demokratëve, që janë të shtypur sot nga rilindja, dhe po i terrorizojnë sot, sepse kanë listën me ato patronazhistët e famshëm. Kur ju thua që unë kam rritje nga 2017-a, kjo është të heqesh këpucët dhe t'ju biesh pastaj. Po kujt ja thonë këta? 2017-a është gropa që i hapi vetë vetës, PD-ja dhe ra brenda me dy këmbët aty. Njerëzit presin fitore, nuk vjen njëri pastaj ja rritë është ja zvoglështi. Sot rrezikohet ekzistenca e Partisë Demokratike. Këta të bëjnë çfarë të duan, të ngrenë komisione, ta bëjnë gazbardhin kryetar po të duan, Lulzim Bashën, të gjithë ata ekipin e ndritur të fituesve. Problemi e diku është, nuk do të ndjekim mbas elektorati. Dhe përballë kemi një qeveri shumë të korruptuar, me gjithë këto problematikat, edhe të vjedhjes zgjedhjeve, edhe të dhunimit të drejtave të njerëzit, është qeveri që prish shtëpi pa leje, që zgjon fëmijët me gaz lëcilës, që rre studentët, gazetarët, që prish teatrin kombëtar. Ne e dimë kë kemi përballë. Nuk arritëm të ngrinim një opozitë serioze përballë Edi Ramës, ngritëm një opozitë qesharake me njerëz që zgërdhien, që dalin bëjnë gjithë fushat uni, un kam grua, un kam fëmijë, un jap makinës, un hamël çipuli, gatuaj për shtëpin. Këta janë idiotësira. Nuk promovuam njerëz të rinj, janë 120.000 anëtarë në Partinë Demokratike. Ju mendoni që në 120.000 anëtarë nuk janë me dhjetra apo me qindra të denjë për të na drejtuar, për të na çuar fitore, vetëm ky është. Kush janë pra këta emra? Po nuk i njihni më, nuk i ka lënë PD-ja dalin media. Nuk i ka lënë PD-ja dalin media. Kush mund të ishte një kandidat? Të gjithë ata që kanë një platformë fituese, ata që bashkojnë të djathtën, se tha vërtet Bushkolaj që janë ca vota këtu, duhet bashkohet të djathta. Ky sektarizmi kundra Bashës ti, dhe ti pro Bashës prodhoi humbin. Duhet bashkohet PD-ja, duhet bashkohet të djathta, mbi parime dhe jo mbi kulisa, unë t'jap këtë ti m'jep atë. Streti, çfarë qëndrimi politik, se i gënyën shqiptarët jaftë e para. Ne nuk njohim zgjedhjet a Lulzim Basha. Dhe kam sfiduar në disa media e kam thënë, zotri, do shkosh të betohesh para Gramozruçit shtator? Dhe nuk kthente askush përgjigje derisa u bëm lidhje Këshillit Kombëtar dhe tha po. Po si thua elektoratit u nuk do të njoft zgjedhje dhe do shkoj në parlament. Po pse budallëhemi ne demokratët? Kjo është idiotësi. Nëse bëhet për karrigen e Bashës gjithë kjo, PD-ja do të zvoglohet, do të kurret, do kthehet në një partiçk pa peshë elektorale dhe kjo është fatkeqësi për këtë forcë politike. E kam thënë edhe diku tjetër, historia është e ngurtë, mban mend themelimin, mban mend edhe datën që i varrosin partitë politike. PD-n me atë vendim të Këshillit Kombëtar, vendim kooperativistësh, e futën dhe, nuk i dhan kohë të analizonte, pse kishte humbur, por merren me retorika, ju na kërkuat ne të bashkëpunojmë ne me krimin, por ne jemi krenar që s'bashkëpunojmë me krimin. Kush i ka kërkuar Lulzim Bashës s'bashkëpunojmë me krimin, apo zonjës Duma? Të dalin të deklarojnë, cili kritik i tyre sot, ka kërkuar që të bëjnë këta aliancë me krimin. Jo, jo, mundet e dirama dhe mundet me marrëdhënie besimi, po duhet hap partia ndaj shoqërisë. Keni ju akses ke Partia Demokratike? O sot shkojnë të antarësojnë, nuk t'jep njëri karton, se du në të mbajnë në mbyllur. Pas ta i thonë, ne nuk humbëm, ju po e që fokusoni ju vëmëndin nga vjedhja masakra. Pra t'ju se fikojnë masakrën e këtyrën e. E kupton? Njerëzit nuk besojnë më, nuk presin më. Për doja duhet transformohet, duhet hapet ndaj të rinjve, sepse si që gjynëzua Rama me protest në armëve kimike, protest qytetare u dheqër nga rinia, nga protesta studentore, ju kujtohet apo jo? Pa tjetër që po. Ashtu mund fiton të Lulzim Basha. Nuk ja dolit në gjistë të këtë marrëdhënie besimi, u sol
U sollë si ata njerëzit që kaluam lumin e tani jemi kryeministra, dhe s'na duheni ju bashkëpunëtorët, u larguan njerëz me eksperiencë politike pas një holle, që unë nuk po them që nuk duhet riciklim Partinë Demokratike, janë gjëra normale, por është luajtur keq, është drejtuar keq opozita. Dhe unë jam kritik para shpalljes listës. Kam ndërmarr një risk personal i bindur që PD-ja duhet të fitoj këto zgjedhje. Dash dërheqen nga nënkryetari i forumit rishor bukur. Të lutem, dash dërheqen. Një minutë, të lutem, sepse dash dërheqen nga nënkryetari i forumit rinor dhe nga Këshilli Kombëtar, kur unë gjykova që u shkel statuti i partisë, imagjinoni veten tuaj të bënit një konflikt me dikë që pret bëhet kryeminist. Jam njëri parimor, i kam hyrë politikës jo për të bërë servili dhe hajduti radhës, por për të shërbyer vendit tim. Dhe këtë gjykoj. Një fasad. Një rizgjedhjet zotit Basha me këta aktivët dhe pasivët, dhe përfundimi do jetë shkatrimi Partisë Demokratike. Unë do bëj thirrje që shoqëria, të djathtët, votuesit tan, të lobojnë, të ushtrojnë presion, të çojnë mesazhe tek PD-ja, të mlidhen dhe të ndalojnë këtë fasad e cila do e varroste përfundimisht një logo që mbart histori dhe gjëra të mira për këtë vend. Faleminderit shumë që keni qenë në studio me ne. Ishte kënaqësi edhe pse debati patjetër që ishte i nxehtë, nëse ke diçka Belind për ta përmbyllur. Do të duhet 2-3 orë të tjera. Jo, do doja shumë që duhet shohim me ngjyra dhe me pozitivitet sa të kemi mundësi këtë situatë të jetë vështirë. Nuk ka mbaruar jeta. Partia Demokratike i ka rezistuar 97-s. I ka rezistuar momenteve shumë të vështira në periudhën e tranzicionit të vendit. Por duhet jemi të vërtet me njëri tjetrin dhe duhet bëhet një proces që i shërben pikë spari Partisë Demokratike, demokratëve dhe atyre 622.000 qytetarëve që kanë votuar për pozgjit terrorit, presionit, intimidimit e tjere tjere, një program kunder një ofertë tjere tjetër të cilën unë për vete nuk mund t'i përgjigjem dot, 50 euro apo 100 euro për vot. Elke? Vjen mirë që Partinë Demokratike ka debat, nuk imagjinoj do t'Lisandrin t'jetë pjesë e Partisë Socialiste edhe të flasë shumë dhe kjo realisht isha pozitiv, gjithashtu nuk besoj se Lisandri do ketë fatin e Murrizi që të krijojë edhe ky parti të vetën atje në Tropojnë Kukës së Tiranë. Kam përshtypjen që do jetë gjatë pjesë e Partisë Demokratike, e theksova edhe në kryetarës që debatet i bëjnë absolutisht mirë. Ndërkohë, na mbetet të presim. Për garën ndaj të njëjtin mendim që për mua shumë herët dhe unë pres një garë më serioze për Partinë Demokratike si e vetmja mundësi për ta rikthyer atë në pushtet më vonë. Shumë faleminderit dhe njerë që ishit prezent me ne, ju urojmë një ditë të bukur, ne në këto momente do të shkëputemi, do të shkojmë tek edicioni lajme dhe më pas, rikthehemi përsëri në studio. Tek lajme do të flasim për politikë.